Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Vëmendje femra, mjafti dëmtuat flokët me pjastër, ja si ti drejtoni ato në këtë mënyrë të lehtë, pa përdorur nxehtësi. Flokët, shpeshherë në stinën e pranverës dhe të dimrit, stresohen nga temperatura që ndryshojnë dhe humbasin formën e tyre. Ja disa mënyra praktike nëse i doni flokët të drejtë, pa i shkaktuar djegje ose dëmtime. Do ta shikoni sa shpejt dhe sa të shëndetshëm do t'i keni flokët pas këtij trajtimi nëse e bëni një herë në javë. Vaji ngrohtë ju duhet për këtë rast, por jo vaji nxehtë. Të përzihesh bashkë me vaj kokosi dhe vaj ulliri është një zgjidhje e mirë. Aplikoni përzierje në flokët të thatë dhe mbështidhini me një peshir të ngrohtë dhe më pas laj pas 45 minutash. Mund të përdorësh edhe vaj bajamesh në vend të vaj të ullirit. Mjalti me qumësht është një recet tjetër. Kombinimi mjaltit me qumësht, por mund të përdorësh edhe vetë qumështin. Në një shishe të vogël hidh një qumësht, spërkat një flokët, mbajni rreth 30 minuta që të ulin volumin dhe më pas i shpëlani. Vaj ulliri dhe vezë. Flokët e kanë mjaft të nevojshme, pasi vaji ullirit është një ushqim i natyrshëm. Është shumë dobiprurës si në përmirësimin e skalpit, po ashtu dhe në ushqimet e flokëve. Trajtimi i flokut me vaj ulliri dhe vezë ndihmon shumë në shkëlqimin e flokëve dhe në drejtimin e tyre. Për flokët e gjatë, duhen dy të verdha vezës dhe një filxhan vaj ulliri. Përsa mjafton edhe një e verdhë vezë dhe një gjysmë filxhan kafeje me vaj ulliri. Për flokët e shkurtër dhe mesatar, e përzieni masën edhe vendosni në flokë edhe më pas e shpëlani pas një ore. Edhe uthulla e mollës është një zgjidhje për kryer. Përzieni një lugë gjethe me uthull molle dhe një gotë me ujë. Hidhni në një shishe, vendoseni në flokët të lagur dhe me mollzat e gishtave masazhojini ato. Lejeni masën të veproj për disa minuta dhe më pas i shpëlani flokët. Limoni me kokos. Për flokët të drejtë dhe të butë, një tjetër recetë është ajo e limonit e përzierë me kokos. Kokosin e imët e përzieni me ujë, derisa të hiqet masa e qumshtit. Pastaj shto pak lëng limoni dhe futeni masën në përzierje në frigorifer në mënyrë që ta ftohni atë. Aplikojeni masën duke masazhuar lehtë skalpin. Mbulojeni kokën me peshqir të ngrohtë dhe më pas një ore e shpëlani. Këto receta të thjeshta do ju ndihmojnë që të keni flokët sa më të thatë dhe të drejtë, pa përdorur nxehtësi. Shumë nga femrat luftojnë me pjastërën, po thuajse çdo ditë. Mundohen t'i keni flokët të drejtë dhe të rregullt, ndërsa ato dëmtojnë çdo ditë më shumë. Nëse dhe flokët tuaj vuajnë shumë në stinën e dimrit, atëherë kjo video është ajo që ju duhet. Në stinën e ftohtë, flokët e humbasin formën e tyre nga lagështia dhe temperatura e ulët. Nëse doni flokët të drejtë, pa i shkatërruar, pa i djegur dhe pa i dëmtuar, atëherë ndiqni këto hapa. Hapi i parë, zgjidhni shampon e duhur. Një shampo i krijuar pikërisht për shtrirjen e flokut, më në fund do të keni flokë që keni ndëruar gjithmonë. Hapi tjetër, pas larjes aplikoni balsam dhe lejeni atë të veproj për 5 minuta dhe më pas e shpëlani. Zgjidhni balsamin e duhur. Një balsam të krijuar për shtrirjen e flokut me përmbajtje keratine. Dhe flokët tuaj do t'jenë super të butë, të rregullt dhe plot shkëlqim. Hapi tjetër, aplikoni trajtimin në të gjithë gjatësinë e flokut, zgjidhni sorumin e duhur. Dhe hapi fundit, thajini flokët me një tharse me temperaturë jo shumë të lartë dhe ndërkohë përdorni një furçë të butë, e cila nuk do ju këpusë flokët. Gjithashtu, mund të aplikoni krem ramrojtës për flokët tuaj gjatë stinës së dimrit, në mënyrë që ato të mos dëmtohen nga i ftohti. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Her pas here, ne krijojmë mënyra për të pasur flokët të gjatë dhe me shkëlqim. Në fund të fundit, flokët janë diçka që mund t'i japin fytyrës suaj, një ndryshim të domosdoshëm. Si pas shkencës, flokët rriten mesatarisht 0.3 deri në 0.5 mm në ditë,
1 deri në 1.5 cm në muaj dhe 12 deri në 15 cm në vit. Flokët gjithashtu marrin një indeks të dytë, më të shpejtë në rritjen e trupit. Por ende, ne të gjithë kemi një problem ose një tjetër të lidhur me flokët tonë. Ne duam t'ju lejtësoj më pak, duke sjellë së bashku disa mënyra të promovuara për të forcuar dhe për të rritur flokët tuaj. Ju do filloni të shihni ndryshimet të nevojshme që pas përdorimeve të para. Bëhuni mik me gërshërën. Kur jeni duke vdekur për të rritur flokët tuaj, prania e gërshërëve rreth jush është një makth. Megjithatë, realiteti është vetëm e kundra e asaj që po mendoni. Këshillohet që të rregulloni rregullisht flokët tuaja dhe më shpesh nëse jeni duke u përpjekur të rrisni ato. Prerja e flokut jo vetëm që heq pjesën e dëmtuar, por gjithashtu ndihmon në ruajtjen e shëndetshme të flokut tuaj. Dhe mos harroni, është shumë e lehtë për të stiluar flokët e shkurtër. Një mënyrë tjetër është se nuk duhet të shmangni balsamin. Së pari, ka një mit rreth kohës gjatjes së mbajtjes së balsamit në flokut tuaj dhe ne duhet ju themi se kjo nuk është e vërtetë. Kundër besimit popullor, ai ka një efekt të menjëhershëm e të dobishëm në flokut tuaj. Për më tepër, na kursen edhe nga dëmtimi, nga mbështetja e flokëve të lagur me një peshqir. Mos mendoni se balsami është vetëm për disa lloje të veçanta të flokëve. Është një domosdoshmëri për të ruajtur shëndetin e mirë të të gjitha llojeve të flokëve. Në këtë rast aplikoni balsam pas çdo larje dhe mbajni flokët tuaj të pastër. Merrni ndihmën nga disa përbërës magjik. Aplikimi i disa përbërësve direkt në flokët e lëkurën e kokës gjithashtu është i këshillueshëm. Për shembull, lëng qepe dhe hudhre, uthull molle dhe qumësht kokosi japin ushqimin flokut dhe përmirësojnë rritjen e tij. Ato jo vetëm që ndihmojnë në rritje, por edhe ndihmojnë në shëndetin e përgjithshëm të lëkurës së kokës dhe flokëve tuaj. Nëse keni menduar se bira duaj vetëm të ishte e ftohtë për të konsumuar, provoni ta vloni atë. Pas vlimit të saj, shtojeni në shampun tuaj dhe i lani flokët tuaj. Do të kuptoni se sa e dobishme është bira. Ju lehtë mund t'i lani flokët në këtë mënyrë, 2 herë ose 3 herë në javë. Shampoja me birë jo vetëm që ndihmon në heqjen e të gjitha llojeve të papastërtisë nga flokët, por gjithashtu vepron si një balsam i shkëlqyer. Ushqimet javore përmes vajrave dhe maskave janë një zgjidhje e duhur. Një maskë e flokëve ose vajosja e flokëve duhet të ndiqet në mënyrë rigoroze në baza javore. Kjo është e rëndësishme nëse doni të rrisni flokët tuaj. Kjo gjithashtu ndihmon që flokët të mbajnë ndyrna esenciale, gjë që e mban atë më të shëndetshëm. Trajtimet spa janë një mënyrë për ta bërë këtë, por ju mund ta bëni edhe në shtëpi. Përbërësit si mjalti, limoni, avokado, vaj udhiri dhe lëngu i qepës janë disa nga përbërësit që mund të përdoren për t'i bërë një maskë flokëve. Roni as të kuntuaj prej pambuku për një prej mëndafshi. Ky është një ndryshim i lehtë që mund të bëni për të ndihmuar rritjen e flokëve. Në vend të pambukut, kaloni në jastëk të mëndafshtë ose në ata që janë vrejtur si të dobishëm për të rritur flokët. Syeja paraprake e kësaj është se butësia e plurës së mëndafshit në krahasim atë të pambukut është më e mirë për flokët tuaj. Mëndafshi nuk shkakton fërkime, gjë që i bën flokët tuaj më pak të elektrizuar ose të dëmtuar, dhe në këtë mënyrë djegja e flokëve është gjithashtu minimale. Mënyra e saktë e tharjes së flokëve pas larjes. Nuk ka rëndësi se sa e butë është peshqiri juaj, ajo gjithashtu do kontribuojë në dëmtimin e flokëve të tu, sidomos nëse janë të lagur. Gratë shpesh i mbyllin flokët pas larjes, e cila sigurisht nuk është e këshillueshme, pasi mund të shkaktojë dëmtime të fije të flokëve, ndërsa ato marrin fërkime në fibrat të hendura të peshqirit. Nëse misioni juaj për të rritur gjatësinë e flokëve tuaj është i vërtetë, përpiquni të qëndroni larg mjeteve të ngrohjes për flokët, si tharset e flokëve, drejtueset ose bërset e kaçurelave. Çdo lloj nxehtësie shkakton dëmtimin e flokut tuaj. Ju mund të përdorni një tharse flokësh pasi flokët tuaj të jenë në tharë 60%. Kjo duhet të jetë në tharje natyrale. Ju duhet gjithashtu të përdorni dhak për mbrojtjen e flokëve para se të përdorni një tharse për flokët. Nëse doni të keni flokë të shëndetshëm dhe plot shkëlqim,
atëherë duhet të ndiqni këto këshilla. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoj ati bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.